Baba I këtyre ka vdekur. Ju qep së mundi e keqë në më shkri. Vajzën e kisha me diabet edhe me tension shumë të lartë. U së mur keqë pare. Unë e ndjeca që do iki, tha kjo. Qe që pati i mama, tha. Do t'i la këtë fëmi të rrugve të edhe unë katranja, tha. Po bjeshi që shko tu, drejt e dera, bje gjumë. Me ato 96.000 orë birë, shpirti im, që i kam rritu me të keqë të mitë edhe këta, me uj e kam bëtu shpirtin tim. Po bërë shkollë, sa vështirë e kam që të shkojnë? E kam vështirë shumë, i ki në përshitë shkretët, ta i ki në kem të dy. Karen ka qenë të ura, në ato të rasa vinë të rëgjak, ta një dimi të rëshketë se ngrinë, ngritë. E jemi këtu me nënë, nëna është 70 vjeqe, nëna s'na mbanë dhëtë. S'kemi ku t'i bëjmë detyrat. Detyrat ja, ullem këtu e i bëjmë këtu detyrat. Në njëherë i bëjmë, në njëherë si bëjmë se vete për dru. Do t'i rritë, po mitë ata unë nuk do t'i le, që ta kemë bua atë barku në boshë. Ata unë nuk i le. Te shpjetë mi si qojë unë. Nuk i qojë, keqe nëna. Nuk i qojë. Nuk i qoj ata fëmi, le të vdesë për vete për një kore buke, për shpirtin atyre fëmive që më kanë ikur. Elvis Naçi i kërkoj ndim të më japin shpi për fëmit edhe të më lidhin pension fëmive. Shtëpi duaja për fëmit në Tepelen që t'jem pranë shkollës. Me gjithë juve që kini bërë me te. Të roni sa malë të birë. Të roni sa malë. Sa që me kam koka të mira pa që. Që u bërë që të mirë këtyre fëmive. Keqë në rajuaj, keqë në rëbirë.
zotë, aplo kam kokaj të mirë obërshi, e u shkel të kemë alë flori, jo në birë. Vëllezër, motra nderuar shqiptar, në fakt nuk kemi shkuar ke shtëpia vjetër, kemi ardhur pronda në Tepelen, afër shkollës ku njëri nga djemt dëshironte, gjyshja gjithashtu dëshironte të kishin në një shtëpi që të ishte afër, më mirë ta zbulojmë të takojmë kush na pret neve në këtë shtëpi. Si e ti? Mi e ke qenë? Të rujti malë. Që do jem jo të keqenë? Ropësit sa malë të birë. Si e ti ma? Mi e? Si e kemi shpinere? Ropësit sa malë të juve, të gjithë shqiptarët edhe juve që i bët me shpi këta jetimët që ngerë në rrugë betë. Ti si ndjehesh tash, je më lehtësuar? Shumë mirë ndjehem për fëmijët, për këtë që më keni bërë. Shkollën sa larg e keni tani? Këtu i bëj, këtu i madhi e bëm këtu, këtu i vogël e ka poshtë. E keni afër tani? Çfarë klasë je ti shpirt? Jam klasë. Po ti? Po ti zemër. Si e ke ndryshimin nga atje ku ishe këtu? Atje keq ishja. Këtu jam shumë mirë. Për këta pje, më bëjnë kratë, tani më bëjnë kratë që të bëjtë pas sërti të mbaj. Ati e së më bëjnë kratë punoja. Më thotë këj mua, po shë një endë më i nëne tha, ne vedohemi të shpitë më dhamo. Po ku e ditë jo vla, po e to më a e qenjë lita. Kur qëmë në herë dhe ndihem të ati. Direkt? Ne. Se ka qenë dhe ftot ato ditë? Ati e ishte ftot, ati e qëtë bëjtë dritarja ma vritë. Po e dyert më katrane. Shpini jashtë, shpini brenda. Këto dy e meritojshin të kishin një shtëpi. Edhe ti patjetër, po çunat i janë veçantë sepse atë kam. Jeta i ka sprovu, po tani e tutje do të busjeshin, do shikojnë që jeta ka edhe gjëra të bukura, jo vetëm vështira, jo vetëm bujtje. Se na ka prek shumë ajo për shikum klipin që djali i madh tu kujdes se për djalin e vogël nuk shkon. Rovqin sa malet. Do vendiosim një pension të mirë për çunat, do të apni një numër llogarie edhe do të regulojmë, do të avemi pension të mirë, se çunat me vërte kishin nevojë emergjente për shpinë, po kanë nevojë edhe për i pension. Edhe ti që... Faleminderit shumë, shumë faleminderit o mirë. Edhe ti që ti rrisësh... None, mos u mërzit, ajo që ka kalu, ka kalu. Tani gjithë bashkë duhet shikojmë për të ardhme. Duhet shikojmë që çunat rriten mirë, të keni të ardhme, marrojnë shkollën, do bohen këta, do bohen me dhjeta, do fillojnë avash avash të mësojnë. T'jen mirë i erë, t'jen shpit ngrot, të kenë pensionin, të kenë turizëm plot më ushime, pastaj edhe kur ti ngrofet shpirti, dhe të ngrofen edhe të mësojnë pastaj. Fatma është emocionu me shumë. Atë keqë në da. Sepse e ka pa jetën që kam pas bërë dhe është shumë, shumë, shumë e prekme. Unë jam shumë e kënaqur, na gjithë shqiptarit, thashën me Elvis Naçi në krye ti thashë. Ne themi, none, Zoti para ne mrapa. Shumë faleminderit këto që keni bërë. Jetën na ka dhënë ai, pastaj ne bashkohemi gjithë dhe bëjmë gjëra të mira, por faleminderit shumë. Zoti para ne mrapa. Me thënë drejtën, shqiptar ka shumë që vujnë, po ka rastet që janë fëmijët jetim dhe pa nënë dhe pa babë janë tralla. Kështu që edhe ne këto raste i shikojmë jo ne, po gjithë vëllezërit e motrat që jemi bashkë me këto, këto raste i shohim më me veçantë. Ti po i rrit me shumë vështirësi, ty Zoti ta shpërblef, dhon shëndet, se po jetojmë dhe kohë të vështira për koronës, por gjithsesi besoj bashkë do t'ja dalim. Atë keqë në ai. Vaksinatet gjatë edhe fëmijët edhe niprit e tuaj të shohin ditë të bardhë. Po këto nuk janë vetëm niprit e tuaj, këto janë dhe shqiptarët tonë, janë fëmijët shqiptarë që po rriten me vështirësi, po që sot e tutje do t'ja dalim gjithë. Kush ka qenë halli më i madh? Halli më i madh që mban mend. Halli më i madh ne
keqe keqe fukarat me. Po halimi martë, më bërë ja jo vajzë që atë kishja. Kishja dy djemë të edhate. Kur vija atje se i ka ma për varezat atje poshtë të shpia. Vija ditë për ditë atje. Vinë të një gjithon të. Mojnë po bolë, më thosh ma është bolë, se do t'i kinë sytë, më thosh ma po bolë. Amale letë mikë një, thosh, unë veç atë të kishja. Miku edhe ajo është kretë, milak të atë. Po ke shpia nëse, në shifësha shpinë, si a ke dalë aty, ka qenë, ishte shpi shumë e keqë? Ta ma një prishur, ato muret po qajshin, ishi qanë njerë në tërmeti, edhe sa hapshin më keqë. Qa të bëja? Ishte keq fare. Siftotit, si ja ishte siftot shumë. Ku vini të dy këtarë, mirin dru, njerë vritë që vindin tërgjak. Lere i thoshe a unë se do vete unë të marë. Jo në në thasë lëmneve të ja pa druta. Po ka që vogël sa je arrije të preja ato drutët ja sillën e nënës në shtëpi për zjarë? Po. Më gjishë shumë gjishë. I thashe, të keqe nëna, i thashe, mos qani, hajdi, i thashe, me mira do nga bëhet, i thashe, se ka plot njërës, i thashe, që do nga bëjnë, i thashe. Kishe shpres? E, kishe shpres. Edhe u bështin të mira, i thashe, unë, atyre që po nga i bëjnë këto, i thashe. Bravo. Ata shkel që në flori orbiri, i thashe. Më të nga e tregoni dhomën i qikë, mën? Ha? Hajde të shofi mi e dhomën. Kjo është doma juj. E kush le lartu? Ti ju për lartu, hajë! Shohim jeshtë ju për diktur. Eshtë me i leta, a i edhe vetë e lartu. Edhe ju për në këtë. Fabio, këtu. Fabio, këpështë. Po këte i qa është? Shkollajnë. Ka qafre? E, këj ka afë. Po tani, ajo ura që ka qenë, ati e merat e urën, veje këtu edhe kalo direkte për në shkolla. Ua sa afër e pas ka shkolla, mam. A, që e ka e bukur shumë. Shqyqyr zotit që... Rovë që sa malet keqe nëna. Tani, që do pojmë? Gjoja parë që kishim synimi ishte shpia. Në shpia dure. Me zotin para, ne mbrava shpijës ja rritër. Shpia. Gjoja dytë, shpia më vërte ka vlerë, po më qofë se skeqat të shjesh, skeqat i veshësh fëmit, atëherë s'ka vlerë. Do hapësh shumë shpejt një numër llogarie në një bank që keni këtu afër. Numër llogarie dhe ne çdo muaj do t'ju kalojmë pensionin. E treta, shpresojmë shumë shpejt që të hapim një shkollë profesionale, që fëmijët e jetim veçantë të kenë një vend ku të marrin shkollim, të marrin një profesion e pastaj dalin ato nëpër botë. Pastaj do t'i krijojmë mundësi të shkojnë të punojnë në Zvicër, të punojnë në Gjermani, të punojnë shumë vende. Këto do rriten dhe pak dhe pastaj ne do t'i krijojmë kushtet në një shkollë profesionale, sepse me vërtet po shikojmë që fëmijët e tim po marrin shtëpi, po marrin dhe një pension, po duhet t'i krijojmë mundësi edhe të shkollohen mirë, që pastaj dalin në jetë edhe ta kalojnë një jetën sa më mirë. Faleminderit. Kto synimi që kemi. Po. Unë harroj se u smaj mend. Nuk e mbaj mend. Mirë të vë çaj. Ban mend emisioni, do të mbaj mend shqiptarët. Mos i merat. Keqë nëna, keqë nëna. Gati kërkojmë vetëm një gjë. Hë vëlla. Kërkojmë që Nelin edhe Fabion të vazhdosh edhe të kujdesesh për ato. Kujdesem shumë. Do kesh i problem, do nga bësh neve telefon edhe do vim të zgjidhim. Keqe në në jeti. Halim dirë të vërsa. Aj vafësi mirë të keqe. Amanem jetimet. Po s'ke me ratë se u si lema vërja, mu në pas atyre. Në u knaj shpirti, se kur përqafojle dhe ato jetimin, ka i bekime i ndryqim shpirtit mamë. Për zotin lezër edhe motrat ndërruar e shqiptar, ju e ndoshta e keni përguar, ndoshta si për arrasti, por dhe dhe tosh e të përkrahesh, të ngrohësh shpirtin e një jetimi, për Zotin është një nga knajsit më të mbarë në botë. Është emocion i jashtëzakonshëm. Ne sot arritëm që dy fëmijë të tim me plot hallë dhe vujtje t'i fusim në botën e fëmijëve. Të arrim të bëjmë fëmijë me vërtet ashtu siç janë, dhe jo me një peshë dhe me një barë shumë të rëndë siç e kishin marrë këto dy fëmijë përsipër që të jetonin ato kushte shumë të vështira. Është
privilegje dhe knajsie jashtëzakonshme që Zoti ja jep vetëm disa njerëzve. Të kujdesen për jetimet, të lëndatojnë kokën atyre edhe të marrin këtë knajsi dhe emocion të pafund. Vëllezër motra shqiptar, Zoti ju shpërbleft edhe juve e na bashkoft gjithmonë veprat mira edhe të mbara. Ju falenderoj.